sa kur ka dashur të sulmoj njerëzit i është referuar individit. Në raport me ngjarjen e fundit, pavarësisht se ne natyrisht që nuk ndikojmë as komentojmë punën e organizmave legjislatuese, e hetuese, investiguese në Shqipëri, do të kisha dashur që këtë ta diskutojmë me Manjanin në raport me trajtimin individ-sistem. Kështu që kërkojmë të lidhemi me zotin Manjani, i cili është në shtëpi. Përshëndetje Ylli, mirëse erdhe në program. Ja ku jemi të ballafaquar, jo vetëm me diskutimet pro dhe kundra në jetën e përditshme të grupimeve që gjithmonë mendojnë ndryshe nga një grupim tjetër, kundërshtar, rival, në raport me gjithçka në Shqipëri. Paralel jemi me ngjarjen kur një popullat e cila mbasi mblidhet kundër plerave e lëndve kimike, ja fut gjumit në raport me teatrin, kur linçon trajnerin e kombëtares dhe bën sikur asgjë nuk ndodh me kryeministin e Shqipërisë, kur diskuton individin dhe anashkalon sistemin. Cili është mendimi yt në këtë rast? Atëherë, po e marr ndryshe pak argumentin. Për të bërë një mjek profesionist në sistemin aktual, jo vetëm Shqipëri, por gjithë botën, duhet shumë kohë, shumë mund. Shoqërisë i kushton shumë për përgatitje e një mjeku. Dhe në qofë se, vëdhëm, i përgjësi një profesionisti, po përmarit mjeku me që tema është mjeku. Dhe në qofë se këtë pasi e kemi përgatit këtë mjek, 60 shkollë, 30 specializime, këllun, përvoj punës e mjeku është se vera, sa ma shumë punë që të këtë është me i famshëm, është me i zotit bëhet. Dhe kretë papritur e vendosim të hedhim në një sistem me ujë të valuar, ku nuk në ratë vesh se nga i vjen vala, këtu kemi të bëjmë, sigurisht që kemi të bëjmë me një maskarat kolektive. Unë edhe njerë duhet dhe përstritë se që nuk marë në mbërojtje asë një mjek i cili nuk bëndë të tyren, apo gjendët në situata korruptive, apo vendos kushte për dënë shërbimin, dhe gjithë me këto nësë jam dhe akorë, sigurisht. Por kjo është më e thjeshta. Problemi është, në qofë se hetuesia shqiptare, prokuroria shqiptare, do të mbaj rjetën e kapjes e peshqve të spitalet, është e sigur që gjithë mjekët janë për burg. Pse ndodhë kjo? Që ka ndodhë në pëmarën onkologjikë, të rinë që është tema e ditës? Pse mjeku onkologjist duhet të diferencoj pacientët? Sepse burimet po themi materiale, medikamentet dhe të gjitha çfarë që duhet i kishte në spital, spitali nuk i ka. Pra do të thonë, me qenë se sistemi shëndetësor nuk ka barna për të gjithë pacientët, atëherë këtu fillon dallaveri. Kjo është dhe është krejtësisht është mos e delitime në këtë maskarat. Në qofë se nuk ka ilaqe për të gjithë, sigurisht do t'i blejt me i zoti. Do t'ullet me i zoti, do t'i blejt. Dhe këtu ka lidhë korupcioni për shkat të sistemi. Kjo është e vërtet e kse gjithë. Ka një farë, është dëshmuar prej shumë kosh, ka një farë, jo një farë, ka një gladiatorizm në raport me njerëzit që kanë halet e tyre prindër o familjar të smur me kancer, ata balafaqohen praktikisht në një munges medikamentesh e cila pasohet me trajtim të diferencuar. Personi që i diferencuar do të duhet paguaj më shumë, fsheurazi, me miksira, me qëllim që t'ja bëj të vetit, mos të flasim për cilësine e materialeve që ka qenë gjithjetën e dyshim, kanë folur ata që kanë patur punë gjithmonë, po në këtë rast, si të ndajmë në diskutimin publik, diskutimin nga individi ylli tek sistemi, në që kuptimin, si të ndajmë të diskutim? Ja, do të ndajmë fërët pjeshtë. Pra, një infermier, një mjek, i cili, po dhejme, po i vend në ofkën maskara për të bërë qefin në kolektives, është shumë kollaj për të izoluar, sepse këte maskaraj, pa masish investimit që ka bërë shëqërija në të, po dhejme, po e fuzin në burg. A u zhidh problemi? Jo, sepse dhe tjetëri të bëjt një dëngjë. Në qofë se shërbimi shëndetësor nuk ka mundësi të trajtoj të gjithë, sigurisht që këtu do filloj selektimi. Njëri do marri, tjetëri do marri. Dhe që do marri do tjetë më i zoti se saj tjetëri që do duhet desë. Kjo është krim. Ky sistem është krim. Po ju them, asë në Afrikë nuk ndohë kjo gjithë. Edhe në Afrikë, ku dhije që s'ka, faktën kreohet një vlazëria, një shoqëria, ku dhije që kreohet, nuk dhije që kreohet, po të rendi është kjo, që
një sistem shëndetësor që nuk ka mund nuk i ofron shërbimin për të gjithë, pa diskutim që mjekun, personelin mjekësor e vendos në një situatë po them një situatë gjelaterie. Është ai mjeku të shfaqet si gjelat. Do të thotë mjeku që nuk kam barën atë trajtoj pacientin, i cili duhet të blej ditët e jetës, duhet i blej ditët e jetës, i ka të çmuar ato, sigurisht është shumë rëndë. Dhe këtu veja çmimin sa dush ti. Nga ana tjetër, ylli ka një përballje, ka një konfliktualitet midis dëshirës që kemi si popullat dhe të drejtës që kemi për të vërtetës me kushtetutë, që për ne të bëhet drejtësi. Gjykatat, prokuroria, speciale ose jo, e bën këtë drejtësi për njerëzit e zakonshëm. Mirë po, konstatohet që pavarësisht nga dëshira për linçim publik ose nga dëshira për drejtësi që ka popullata shqiptare, duket që steka e investigimit ose e veprimit ligjor nuk shkon, është disproporcionale, pra nuk shkon tek drejtori i përgjithshëm i QSUT-s ose ministri i shëndetësisë, që duhet shkojë në burg praktikisht, nëse është konstatuar që aty ka ndodhur një gjë e tmerrshme, ti shkon poshtë dhe merr rrjetën me të gjithë njerëzit që kanë punuar poshtë. A është ky një kriminalizimi në një kuptim i popullatës ose i jetës përditshme? E kuptoj, por kjo është ndarja e madhe pra që do duhet bëjmë. Pra në qoftë se kemi një individ korruptuar, kjo është i thjesht për t'u izoluar, sepse drejtësia mirë apo keq do duhet bëjë diçka. Kjo është tetë bëjës. Problemi është që në qoftë se drejtësia ka këtë kriter, dhe se drejtësia këtë kriter ka, duhet t'a individualizoj dhe për të nale, duhet këtë personë, sistemi nuk e ka për mision drejtësia, sistemi do të rregulloj qeveria ose qeverisja e mirë. Dhe këtu fillon detyra e njerëzve. Domethënë, në qoftë se njerëzit pranojnë këtë mekanizëm qeverisës, këtë mekanizëm që nuk u jep shërbimin, që i vën njerëzit në situatë llogore më burë, i agresor, se agresor është natyrshëm, nuk duhet ilaçit. E kupton? Pra në qofë se sistemi shëndetësor i e gerëson njëzit dhe i vendos në pozita kriminali, mjekët në një anë, pacientët në tjere dhe familjarët në tjere, ky është sistem dhe ky sistem duhet përmbysur. Të sistem nuk e përmbys as spaku, as taku, as maku, as reforma, as ashani, as hyseni. Këta e përmbys betëm vota. Pik, betëm vota. Dhe që ta përmbysim vota dhe duhet këtë një sistem alternativ gati. Dikush duhet i thot popullet qiptare që ky sistem mjekësor ka mbaruar. Ky sistem falas nuk është falas. Përgatitun e njerëz sepse do të po ju gjej ku vjen gjoma. Dakor? Dhe kjo është një gjë duhet thënë një herë për tëta, duhet analizuar se ç'është. Dhe pastaj duhet thënë si ta bëjmë. Dhe për hir të vërtetës, publiku në Shqipëri nuk i ka dhënë rast për të patur një opinion në raport me këtë. Është gënjur publiku në Shqipëri duke i thënë që je falas, vetëm falas nuk është, ne e dimë gjithë që nuk është falas. Ti do paguash majtë zgjatas nga ilaçi deri tek njerëzit që të marrësh atë shërbim. Do të kishte qenë më e ndershme të ndodh ashtu siç ndodh në NHS për shembull, ose në shërbime që janë më të avancuara kudo në botë që i thuhet, do paguash ti kaq nga vetja, kaq nga asiguracioni. Dhe pastaj të shohim se çfarë cilësie do ta kesh ti mjekësin. Është ajo logjika që thuhet në botë që ti paguan por nuk të lënë të vdesësh. Edhe një herë duhet kuptojmë një gjë, sistemet shëndetësore në gjithë botën janë të shtrejta. Janë absolutisht kushtojnë shumë. Dhe çmimet e mbajtjes së sistemeve shëndetësore janë të llatashme. Sepse kjo është tashmë është industri. Dhe njerëzit si kanë zgjidhur qeveritë të perëndimore prej vitesh të tyre. Është kultura e sigurimit, dhe patjetër është kultura e sigurimit. Domthonë, ka një sigurim kolektiv, por ka edhe sigurimi të individualizuar në bazë të shërbimit që do të marrësh. Dhe këtu ka kuptim që qeveria, fillon e qeverisë, duke e thënë shikoj, që ne të përmirësojmë të shërbim dhe duhet të shtojmë të përqinje. Ky është debati sot në Britani, edhe në zgjedhje. Kam dhënë një fjalë, NHS-i është tema numër 1 sot në me çfarë problemi ka qenë. Ka qenë gjithë jetën sa mbaj mend unë. NHS-i ka qenë i observuar, domethënë kanë ngjallur gjithmonë debate, janë gjithmonë njerëzit të pakënaqur, pavarësisht se atje bëhet jashtëzakonisht shumë, ata kanë zgjidhur sistemin, por sistemet janë imperfekte, janë jo domethënë të mësosura. Ja, pra këtu më rritë. Dhe më dhe, ju mendoni që drejtësia britanike është më e pazonja se drejtësia investiguse britanike në rasti konkret. Të lutem, por nuk është zgjidhje në kriminalizim të njerëzve. Njerëzit që pra, në qoftë se ti e çon mjekun të keq paguar, të keq orientuar,
që me zimë bënë vendin e punës, që me zimë bënë familjen, e qonë një situatë në një sistem që ai nuk ka mundësi të ofrojë shërbimin për të gjithë njësoj, atëherë automatikisht ti e ke bërë atë kriminal. Ashtu siç po është kriminal është edhe ai tjetri që duhet ta marrë shërbimin për t'ia futur dikujt tjetër. Në kjo është një problem shumë i madh. Në pyetjet e fundit, nuk ka zgjidhje drejtësia. Në pyetjet e fundit ylli, në qoftë se ti do kishe qenë prokuror i SPAK-ut, drejtues i SPAK-ut, domethënë çfarë do qoftë. Dhe të kishte dhe për shkak të deponimeve të dikurshme, ndoshta informacioneve, hetimeve, vëzhgimeve, xhirimeve, regjistrimeve, ti del në konkluzionin madhor, makro, që diku në një institucion, në spital, ku do qoftë, ka ndodhur një skem korruptimi dhe jo vetëm. Do të duhet teknikisht të ndalosh aty, apo duhet shosh, si me thënë, fajin vertikal që qonë drejt njerëzve të fuqishëm, të cilët ata i kanë bërë dillet. Do me thënë, kryeministri dihet botrisht që ka marrë, në mënyrë klienteliste, check-upin, e ka marrë vendimin personalisht, e ka mbrojtur personalisht në publik, dhe ka thënë që kjo është një ngjarje e arzakonshme. Ka patur ato probleme që ka patur. Ose me elementet të tjera, si me thënë, si mund të se i bie që ata që marrin vendimet janë okay, ndërsa mjekët të cilët okay, nëse vërtetohet që kanë vjetur mund të bëjnë një përgjegjësi individuale, përgjegjësia individuale, siç e tha më lart, është gjithmonë në një konflikt, në një kontradikt me përgjegjësinë e madhe vendimmarrëse. Për mendimi im është ky. Domethënë, nëse do ta kërkojmë tek ndjeka penale problemin, zgjidhje e problemit, ndjeka penale mund të bëjë vetëm kaq, sipas pikpamjes time. Që në rastin e shërbimeve ekskluzive që është shërbimi shëndetësor, lënia pa barna, pa medikamente e spitalit publik, i cili kryen të shërbim ekskluziv, veçanërisht tek shërbime si onkologjiku, konsiderohet krim kundër njerëzimit. Pik. Ne nënim të kodit penal, ajde të shtrydhim mendjen ta gjejmë, ose ku duhet të bëjmë një kod tjetër, nuk është ky diskutimi. Diskutimi, pra nuk do të ta bëj teknike, kupton? Por, thebi është kjo, lënia pa trajtim shëndetësor, lënia e shërbimit publik pa barna dhe vendosja e shtetasve shqiptarë në pozita disfavorizuese, diskriminuese, ku njëri me shërbimin, tjetës me shërbimin, konsiderohet krim shumë i rëndë. Dhe kjo nuk ka fjalë tjetër. Këtu nuk kërkohet, domethënë nuk jam edhe e përsëris mjekët, infermierët, patjetër që janë në skalionin e parë dhe marrin goditjet e para. Nuk diskutohet, marrin edhe nga pacientët, marrin edhe nga drejtësia, por nuk janë ata problemi. Sepse gjatë zonë ikën ka do vinë ca tjerë, njësoj është problemi. E përsëris, në qofë se spitali nuk ka ilaçe për të gjithë, njësoj, në qofë se ilaçet e onkologjiku që duhet ishin ekskluzive në bas ligjeve të sotme, në spital dhe jo në farmaci private, në spital dhe jo në farmaci private, nuk lejohet ilaçi ekskluziv i kancerit, në shkitet farmaci private. Nuk e jo. Pse shetë private? Sepse ka një skem që vjen nga lartë, pa tjetër që vjen nga lartë, dhe nuk vjen nga mjeku roje, asë kryin për mjerë. Që tek e fundit pas ka dash në goca pushime, kret legjitim në këtë a legjitimitet të madh, është kretësish në jetë e ti individuale, personale, dhe kjo nuk mund tjetë objekt shqyrtimi pa punë. Por e përsëris, drejtësia nëse do t'ja vini një mesaj, kjo është mesaj. Lënja e spitalit pa ilaçe, vendosja e shtetasve shqiptarë në pozita të disfavorizuese, për shkak se për njërin ka ilaçe, për tjetrin s'ka ilaçe, konsiderohet krim i rëndë kundër njerëzimit. Dhe dikush duhet marrë përgjegjësi për këtë. Këtu dua ta lëm diskutimin tonë, ta kam i pak më vonë, do ta ri sjellim në diskutim. Yllit, falenderoj me gjithë zemër, faleminderit që je në program si gjithmonë dhe faleminderit që je i pranishëm me këndvështrim gjithmonë ndryshe dhe gjithmonë të artikuluar siç ti di të artikulosh. Falenderoj shumë. Jam mirënjohës. Faleminderit Ylli Manjani, i cili gjithmonë është me ne. Mos harojmë që janë gjithmonë trajtime të shumëfishta në përgjithësi edhe në të folurën dhe në debatin publik. Nuk duhet të bëhem racist dhe tendencioz, po grupimet e mëdha të njerëzve përgjithsisht, ose turmat si që kanë quajtur dikur, me një loj tendenciositeti, jo domos